nip. I ka vrarë fëqinjët dhe është larguar në Suedi. Atje ka keshrajtuar gruan e vet, duke kërcënuar se do t'ja merë fëmijët. Dyher ka tentuar që ta vret. E friksuar gruaja ka marë fëmijët dhe është kthyer në Maqedoni, në shtëpinë e prindërve të vet. Ish burri i saj, tani në Idrizov po vuan dënimin me burg të përjetshëm, por këtu nuk përfundon tregimi i 48 vjeçares Biljana nga Shkupi. Edhe krahas faktit që ai gjendet në burg, vazhdon të kërcënon gruan dhe fëmijët e vet. E frikësuar, Biljana kërkon ndihmë. Nemoj të mullam da dozvolit. Mos ju lutem, mos lejoni që persona të këtill kriminal të cilët i shkatrojnë jetën e njerëzve dhe fëmijëve të pafajshëm të dalin nga burgu. Ai ka të holla dhe prona, të cilat i ruan që t'ju jap rishfet policëve. Prandaj shpreson se do të dalë nga burgu për shkak se ka të holla. Për fëmijët nuk paguan asgjë dhe pse kishte vendim gjyqësor që të jap nga 3000 denar çdo muaj. Ai asnjëherë nuk i dha ata të holla. Vajza më e madhe thot se babai i saj, edhe pse është në burg, shpeshherë ka kontaktuar me të dhe i ka kërkuar që ajo t'i kryej punë të ndryshme në për qytet, ndërsa kur ajo nuk ka pranuar që të bëj ashtu si është thënë, ajo është sjell shumë keq me të. Vajza thot se friksohet shumë nga ajo që mund t'i ndodh në rast se ai del nga burgu. Babai gjithmonë më detyron të shkoj nëpër vende të ndryshme, edhe pse unë nuk dua të shkoj. Shpesh nuk i përgjigjem në telefon, nuk është lehtë të ikësh. Nganjëherë duhet të përballem me situata. Në disa momente friksohem shumë. Ai më kërcënon, është nervoz dhe i padurueshëm. Situatën e rëndon edhe më shumë gjendja e Biljanës, pasi që ajo është pothuajse e palëvizshme. Shumicën e obligimeve i kryen vajza e madhe. Biljana punon në Muzeun e Arteve Bashkohore si shitëse e biletave, por thot se me pagën prej 10.000 denarëve dhe në shtëpinë e prindërve të vet nuk arrin të sigurojë jetë normale për vetë dhe për dy vajzat e saj. Nëse ka mundësi, kërkoj ndihmë nga kompanitë ndërtimore. Nuk kërkoj shtëpi luksoze, kërkoj vetëm një dhomë të thjeshtë me tualet dhe kuzhinë, që ta kem se ku të qëndroj, të mos jem në barën e prindërve të mi. Kështu edhe ata do të ndjehen më mirë, por edhe unë. Dua të shijoj se si është të jetosh vetëm, pa që mbare askujt. Biljana është vetëm një nga rastet e shumta të dhunës familjare. Sipas analizave, çdo e dyta grua në Maqedoni përballet me dhunë familjare fizike ose psikike. Pjesa më e madhe prej tyre nuk tregojnë gjendjen e tyre.